martuar në Greqi. Sepse kishim një moment emigracioni, një fazë shumë të gjatë jetës tonë, jo moment, por mbas prezantimit me familjet, gjë e cila këtu ka edhe një gjë që do desha ta them, sepse para se të njiheshim me familjen, unë kisha thënë Marinës që unë do shkoj në Greqi, domethënë. E kisha vendosur që do ikja, vllai im ende kishte rreth disa muaj, 3-4 muaj që kishte ikur më parë. Ato dëshirat e mia për muzikën kanë qenë absolute, ashtu siç vazhdon të jenë edhe sot, domethënë. Dhe dëshira ishte për të shkuar në Greqi për të bler vegla muzikore edhe për të rikthyer prapë për të bërë koncerte kështu gjërash. Po qëllimi fillestar ka qenë ky, të shkonim, punonim aty, të mbërnim kitarë, amplifikator, diçka çfarë.